Ti si berber, me 100.000 lekë të vjetra, mund të përfitosh këto dy makina në Berberaj. Këto janë dy makinat kryesore të W Mark, me 9000 xhiro makina madhe dhe 8000 xhiro zero imët. Kjo është makina me levë, e cila është me buton turbo, me ekran digital, e cila tregon xhirot e motorit dhe përqindjen e baterisë. Leva është me kërcitje, hapje, mbyllje, shumë e fuqishme, mjaft e imët dhe super për të bërë qefje. Kjo makinë me 9000 xhiro për minutë do 4 orë karikim dhe ban 180 minuta punë. Vjen me karikuesi statik, dy ndërmjetësat nga 104 me magnet, karikuesin e vet origjinal, vaj fushën e pastrimit, ngjitëse për ndarjen e seksionit të flokëve dhe një krehër stilimi dhuratë. Kjo është zero imët me 8000 xhiro për minutë, me ekran digital, mjaft e imët, perfekte për çdo qethje, do 3 orë karikim, ban 150 minuta punë, është mjaft e lehtë në dorë dhe shumë e imët. Vin me karikuesin statik, 4 numra në rast se dëshironi për përdorim vetjak, vaj fushën e pastrimit dhe fishën e karikimit, gjithashtu dhe një furçë Fedi dhuratë e W Mark. Nxito për porosi, mos prit, sepse janë makina të cilat ja vlen.